Edirama ka bërë publik udhërrëfyesin se si mund bësh drejtori përgjithshëm i radiotelevizionit shqiptar të këtij institucioni me mirat punësuar në një fond 20 milion euro në vit dhe me disa tendera 10 milion euro në vazhdim. Ja ku është udhërrëfyesi i Ediramës, i publikuar dje në disa media dhe kjo foto flet sa mira fjalë. Ky është mesazhi i Ediramës për çdo që aspiron të bëj karrierë, të drejtoj institucione të rëndësishme në vend. Rregulloje me Olsin dhe e ke të garantuar. Kjo është oligarkia në aksion. Korrupsioni ulëritës, nepotizmi pas një limit. Thoma Gëllçi ishte i zoti e kapi lojën,